Kjo është e mirë e ekspozitës që po bëhet, se këtë fotot janë për artë parë që dalin publikisht. Do me thonë, shumica e veteranëve janë të panjohura për publikon. Kështu është që është një gjë shumë e mirë që po bëhet ekspozita dhe të paktën më njoft veteranën e vërtetë të çka është.